Në prag të sezonit turistik të këtij viti, kanë filluar punimet e restorimit të disa rrugëve, si dhe janë planizuar shumë lloje riparimesh të tjera, si dhe studime për të bërë rrugët e qytetit sa më efektive për një qytet turistik si Durrësi. Drejtori ndërmarrjes së rrugëve Durrës pranë bashkisë, Alion Hyska, lidhur me këto punime, sqaron. Aktualisht bëmi studim, dhe jemi në fazën e fundit të prokurimit që për të mbyllur procesin e blerjeve dhe sëmimeve dhe vënieve, si vizimeve dhe tabelave. Kemi bërë një projekt nga hyrja e Durrësit deri te muzeumi për disa rrugë një kalimshe. Kemi bërë dhe pasaj tabela kryesisht që duhen vënë në zona caktuara bazuar te projekti që është bërë në anën e bashkisë ndërmarrjes, bashkëkarisht me policinë rrugore. Ndërkohë, Hyska bërë me dije se po vijohet me disa rehusarime të disa sektore rrugor me fond dhe të buxhetin e vetë ndërmarrjes. Për të realizuar sa më shpejt të ndërhyrje emergjente për sezonin turistik, do të punohet dhe me dy turne. Aktualisht kemi mbaruar rrugën të kopshtit 1 qershori, kemi mbaruar sheshin Pravera, kemi mbaruar te Adem Reka, rrugën kemi në plan rrugën nga kryqëzimi te palati sportit deri te kryqëzimi i stadiumit, është rrugë që do goxha rihabilitim. Por kryesisht kemi një fazë do punojmë 24 orë. Krahas rrugës qytetit dhe sektorit të plazhit po punohet edhe për pastrimin e kanaleve të bllokuara.